I dini këto figura? Pa tjetër. Po. Dhe sul. Cilën e ke përdojrë ma shumë? Korab. Krejt. Krejt. Po, deshta me lidhë thash një vjetë në duket, ose par vjetë nuk e di, ishte thirë një anin darësëm, mysafirt. Edhe poshtë ka qenë edhe virale në internet. Mos i merë një fmitë se pëngojnë në për salë. Kështë ka qenë në duket. Po, është mirë mi thonë mos i merë një telefonat. Kur të vini me najtë, mos i merë një telefonat. Ja u martë të dira. Ja u martë të dira. Po, këto e në përdorë në krejtë, po. Mu i me thanë që këto përdorimi këtyre me një farë formën shumicën e rasteve edhe i përdorimi vishë për me mbyllë bisedën. E dërgojmë një emoj edhe u kry, dhe me thanë, biseda. Po edhe me njës bisedën. Edhe me njës bisedën. Tu edhe e kanë letu pak për mësë me shkru, ha ha ha, do me thanë gjatë e tash ma letë në i kanë bo. Me gjithse me ta vishë bërsh të kjo e telefona, rësull, është ndodhë një fenomen të vipat, pe quj vipat, kështu, cilat, dhe me thonë, femrat, normal, gjinia femërore ma shumë, kanë fillu me imbyllë Instagramat, përshkak se po kam problem. Kur përshetin Instagram edhe po del me njerës tjera ato, dhe me thonë, për dëshpërojnë se nuk është... Në një vend evropian, Norvegjia e ka bërë që ta shkrush se... Kjo është me filter, të me thonë. Po, filter, sepse po shgënje njerëzit edhe pastaj, shgënje të dha jo vetë, se nuk është e vërteta. Unë e vrej, për shambull, dhe kove të fundit ka qenë një trend me shfaq vetën qyshje, e jo qyshje para qatë para rjetëve sociale. Edhe ajo që kam ka... Po, ajo që kam ka bo për shtypjet e komentet, shumica e krejt komenteve që i kam ledzu, kanë qenë falimderet, se kam qenë shumë e demotivu me vetën, po falemdere që ma këtheve besimin me këto pamje që i kesh faqë. Portes, i përdor këto, për shembul, këtë të fundit, kur e përdor? Këtë emoje në fund? Jo, këtu. Këtë. Rallë herë mundua me përdur, por ose ndo një herë ndo një moment i mirë që më ka pëlqy. Moment i mirë kë? Ndishka. Milejmë? Jo për kër i vjenë marët, ndishka e përdur. Kur skuqë, është korab? Skuqë janë shtë ajo gjatë. Kur ndi është... E kjo këtu? Ajo është skuqë. I surprizu. I surprizu. I befasum. I befasum. I befasum. Po kjo këtu? Nervas. Ka edhe tjera. Kure ka të pru. Këto kure këshit përdur? Në plash. Kur t'jem plash. Ishte interesant, shjeni si pas Apple, cilat janë përdorur më shumë gjatë vitit? Sigurisht, e thash edhe ma herë që kjo e ka letu shumë punën, unë e mas shumë të përdori këto me qesh nga një herë dhe s'qesh i fareve që e bëjë. A mund t'a letëgjoj jo këtë pjesë? Qëfar do të thot për ju, duke u njësur edhe në kuptimin e tyre, përdorimi i këtyre? Atë skeletu nëmë për një mesë se kuptoj që për që ka përdojrë, do dhe asë njerë se pas kam... Më thënë i friksuar, scary, apo diqka ashtu. Po, ajo që po ledzoj unë, që t'ju qesë dhe më thënë në rrugë, ka shumë të qeshur anë botë. A ka qenë për një me kjo vit me të qeshur, a pasaj e dyta zemra, dashuria, dhe pasaj... duke qarë ose e mërzitë. Po, e mërzitë, që ditëshë. Nuk po e reflekton realitetin e këti vitin, i përmjyre. Ky diagram që është paracitë këtu, dhe me thonë, definitivisht, për mu nuk është i saktë, nëse e marëm me të qeshura, sepse thashe edhe one vetë nga njerë nuk qeshë edhe është prehi që ja bën qefin dikuj, ha, ha, edhe normal që ky delë me përqindje matë madhe se pëshijet aty që... Ndoshta pëqeshemi për pak, ndoshta pëqeshemi falso... Ndoshta shumë sakt, sepse këtu kanë biseduar njerëzit që pojetojnë atë jetën virtuale, jo reale. A ta në reale është e kundër, ta. Po në këtë jetën e tyre veç në telefon, po që dita që është ka dalë zemra për para. Jo zemra në vendë është. Rësull, unë mendoj pak më ndryshe. Oke. Për arsysë sepse unë mendoj që bota... Edhe sot ka njerës, ma shumë ka njerës të mirës dhe sot njerës tjerë. Ma shumë ka njerës të gëzumë dhe sot njerës të hidhërumë. Ma shumë ka njerës të ljumëtër, se sot njerës të vujtë. Edhe kjo pandemi, për kunder gjitha atyre problemeve që na blokoje, që
nuk na la me dal, na tregoj pa ka shumë sa është dashuria për njëri tjetrin, edhe asnjëherë më shumë nuk kemi komunikuar në telefon, unë për vete, me kolegët e mi dhe me njerëz, se sa në këtë kohë pandemisë. Jo dërgojshim video, dërgojshim barceleta, dërgojshim ngjarje. Kemi komuniku edhe me kolegë, kemi bë muzikë në mënyrë virtuale që përmeni Aja Milajin që përmeni më herë. Kemi bë muzikë edhe kemi bë disa video bile në mënyrën virtuale. Domethënë nuk e kemi përdorur, ndoshta është e vërtet, po flas tash kundër ato që tha Florian, ndoshta është e vërtet për arsye sepse në kohë të pandemisë për një me është përdor shumë telefoni. Nëse flitet për vitin 2020, apo? A është 2 vit? Ky viti, 2021. 2021. Unë menoj që mundet me kanë kogja. E kemi provu edhe ma herë, e sarë kemi qenë ngusht, jemi dashtë ma shumë. Po. Mirë, si do qoftë, e mira është që ka shumë njerë që qeshin, ka shumë që duan, më pak që qajnë, pastaj kjo e dyta, e treta. Edhe këto janë të dashuria. Pra, e rëndësishmë është që në botë, nëse e shojmë në total më shumë, ka pozitivitet se negativitet.